Detaje të reja kanë dalë nga ngjarja e rëndë në burgun e Peqinit, ku mbeti vrar Arben Leshi dhe u plagosin drejt shaqja, të dy të dënuar me burgim të përjetshëm. Teksa ka dëshmuar lidhur me ngjarjen, drejtori komanduar i burgut Kamber Hoxha ka thënë se autori Sokol Mjacaj fillimisht i ka vënë pistoletën në qafë një prepunonjësve të policisë. Më pas Mjacaj është mbyllur në një nga dhomat e takimit të familjarëve, ku ka mbyllur edhe derën me shul hekuri. Sipas dëshmisë së Hoxhës, kanë komunikuar me Mjacajin për rreth 1 orë gjysmë. Gjatë komunikimeve me autorin e vrasjes së Arben Leshit, Mjacaj ka treguar se armën e ka marrë para një muaji dhe e ka mbajtur të fshehtë në kutinë e qumshtit. Një gjë të tillë e ka bërë kur Mjacaj ka marrë lajmin nga mediat që do futej në 41 bis. Mjacaj rezulton të merrte ushqime nga dy persona, konkretisht me një shtatori ka dërguar i vëllai Paulin Mjacaj, ndërkohë që në katër raste të tjera ja ka dërguar një grua e cila në fillim është prezantuar si kushërir e Mjacajt, ndërsa më 16 nëntor është prezantuar si mikesh. Ndër të tjera, Hoxha ka pranuar se skaneri ka qenë jo funksional në momentin që ai ka marrë detyrën dhe zhvilluar vetëm para pak ditësh. Ndërkohë thotë se mund të ketë pasur neglizhencë nga punonjësit e policisë kur është futur arma e cila u përdor për kryerjen e krimit.